të mjaftushëm që të vazhdojmë seancën. Realisht për hir të opinionit dhe për hir të sqarimit, mbije me kërku falje për 10 minuta vonesë, sepse ishim në një vizitë në spitalin regional të Gjilanit dhe aty u vënum paksa. Besoj që janë 15 minuta akademike, ku besoj që do të më hasë mirë kuptim edhe të opozita dhe ju antar të respektuar të kuvendit komunal. Koha e vonesës tonë ka qenë 10 minuta dhe nëse dikur dëshiron të bëj skandale dhe të bëj cirk këtë farë punën e vonesës, është drejt e tyne dhe personalisht ata vendosin për vetën e tyne, por realisht arsye as pak nuk kanë, sepse ne jemi njerëz dhe ndodhin vonesat s'paku deri në 15 minuta. Kështu që kuvendi ka korum të mjaftushëm të vazhdoj seancën, dhe nëse ata janë frigu që në pikën në të ndryshme do t'jep sqarime kryetari azil dhe s'kan mujtë mi përballu realitetit të punës mirë të qeverisjes son, atëherë është e tyne me vendos. Kështu që neve, falemderit nga ju, vazhdojmë me pikat e rendit ditës, kemi pikën 3.4, plani komunal për eficiencë të energjisë viti 2014-2020. Po e hapi diskutimin rreth kësaj pike. Para prakesht, para se me kalu fjallën të antarët e kuvendit komunal, po e kalu fjallën të drejtori i shërbimeve publike për një sqarim që neve si antarët kuvendit a kemi më të qartë. Urdhoni zoti Azili, fjalla për ju. Laborat që është para jush, plani komunal për eficiencë të energjisë në vitin 2014-2020, a është realizuar në kuadër të punës që ka bërë një komision, i veçantë i emëruar nga kryetari Haziri, listën e komisionit të keni gjithashtu në material, dhe është një kërkesë e Bashkimit e Evropian përgatësisht zyres saj në Kosovë, që të gjitha pëmunat promovojnë eficiencën e energjisë dhe burime dhe tripet e shumët e energjisë. Mbi këtë pikë, edhe këtë komision ka punu duke marë parasysh rrethonat aktuale në komunën e Gjilanit, ka studiu terenin dhe ka propozu masat për kace dhe ka ngrit këtë strategji e cila është në një mënyrë dhe obligim i një ndaje komunitetit bashkisë evropiane me qëllim të plëcimit e kritereve të kërkuara. Nuk ka fjalla këtë vetëm për kursim të energjisë, por edhe për një energji kualitative dhe me një qmim sa më të lirë të mojshëm të këti resursi. Si se dini gjithmonë në hullumton alternativat energjisë, rime, po që të si shkotën ato që të kursehet dhe të ketë mjaftu shumë në mënyrë të menagjushme mirë të trajtohet këtë problem. Janë përfshira gjendja reale në komunën e Gjilanit, sektorin e energjisë, situatën aktuale, cila në një mënyra tjetër pak a shumë ndryshon disa segmente, po sasisht e ndryshimi publik, sepse potencialet përgatësisht kapaciteti janë shtruar duke shumë, nuk janë këto që ju figurojnë material. Po me gjithat, me qenë se është kjo një plan strategjik dhe mund të plotësohet të ndalme me ata që mund tjetë si këtë i kaliumit i vazë. Përfshihen, dërtesat, objekt trajtimi kanë qenë dërtesat publike në pronë të komunës, dërtesat rezidenciale, ndryqimi publik dhe transporti, e kanë qenë objekte të cilat fokusi dhe studimit të këti plani. Gjendja reale është trajtuar, ndërsa masat janë të propozu me krenë zonunë, nuk do të gjasë më tepër, po them që është një punë për bashkë grupit ekspertëve tanë, me gizin Gjerman dhe entitetet tjera që kanë qenë përfshira në këtë projekt, dhe na bën mirë që sinqerisht t'i përkushtohemi kësaj çështje, sepse është interes të gjithë të komunës dhe në interes të kursimit të parave, si që patë me herën pikën e bugjetit, që të armën tjemë të orientuar ka gjithmonë në gjithim atë e për ka kursimi paras publike dhe mirë pra dhe realizimi objektivave të standardeve që nga të përcaktuar për nevëshën për energji. Unë nuk po humbi kohë ma shumë, ju kësha kërkuar që Gjilani të bëhet me këtë plan komunal për eficiencë, të ta votojmë të gjithë në një mështë pandemi shumë. I obligan komunat që të hartojnë plan komunal për eficiencë të energjisë. Pasaj këtë dokument do të aprovohet në plan komunal. Sigurisht se në përputhja dhe me planin e Kosovës për eficiencë të energjisë.
Ne e shprehim, do më thonë, këtë në funksion të kësajna, kuvendi komunës në Cilan, e ka mu komisionin, komisionin ka kryu punën, i shprehim mirënjohje për punën e kryer në hartimin e planit komunal për eficiencë të energjisë 2014-2020. Ky është një plan që për çdo vit rishikohet, për arsye se edhe për çdo vit krijohen rrethona të reja. Objektivat përgjithshëm të këtij dokumenti janë që të redukoj konsumin energjisë në stokën e ndërtesave, në transport, në ndërqim publik, për të cilat të ndikojnë negativisht në bugjetin e komunës. Shpesojmë që këtë plan në vijem të ketë ndikim në gjendjen e komunës të Gjilonit, dhe asë duke për përmisimin e shërbimeve komunale, redukimin e kostove të energjisë në bugjetin komunal, renovimin e sistemeve të energjisë dhe të ndërtesave, në përmisimin e kushteve sanitare dhe rritjen e produktivitetit, ngritjen e vetijes për kursim të energjisë dhe së fundi edhe në redukimin e emetimeve të dëmshme nga përdorimi i burimeve të ndryshme të energjisë. Pra në anën të grupës kryeqytetarëve të DDK-s, e kërkoj që së bashku të miratojmë këtë dokument të rëndësishëm. Faleminderit zoti Alio. Urna zoti Arbushe. Përshëndetje kryesuese, drektor, koleg, kolegët e nderuar. Mos i kryesu si i shërbime publike, ne kemi kalu këtë plan edhe në shërbime publike, komitet, dhe një zërit, dhe më thonë, kemi konë gjithë dakor që këtë plan të miratohet, të sot të kovend, sepse ne mire kemi shoshit këtë pikë pra një ditës edhe në komitet, dhe më thonë, një zërit kanë qenë gjithë dakor që me të vërtet këtë plan sot të votohet, pa një jetë. Faleminderit zoti Arbushe. Urna zoti Gjemale. Faleminderit kryesuese, dua ta falenderoj drejtorin për shërim të dhënë, komisionin për punën që ka bërë në hartimin e këtij plani strategjik. Vetëm duhet që ne në emër të grupit qytetar të japim mbështetje aprovimit nga kuvendi të këtij plani, i cili do të shërbejë për kursim të eficiencë të energjisë elektrike, mirëpo edhe kursim të buxhetit. Mendoj që edhe sektor tjerë komuna duhet të hartoj plan e tila mirë që kras ngritjes kapaciteteve tjera në infrastrukturë dhe segmente tjera të mendojme në plan avargjat që me mjetët bugjetore që i kemi institucion të mujmi të menagjojme ato dhe të plesojmë kërkesat e qytetarve. Unë e di që drejtoria e shërbime publike ka punu shumë edhe në rritjen e kapaciteteve në drejtim të ofrimit shërbimeve për qytetarët edhe në zonat matë larkta. Mirë po, kjo plan është taj që do të mundëson në është ta një kursim matë mirë që të furnizojmë qytetarët me energji elektrike qovë në ndryqim publik apo në ato pjesë cilat janë në kompetentë kaj drejtërije dhe që është ndërtesës e banimit kolektivë dhe segmentet tja. Andaj në më në grupë dhe njërë në përkraje për miratimin e planit për eficiencë të energjisë elektrike. Faleminderit. Falem deri, zoti Gjemali, atëherë fjallën e ka zoti Mehmeti, urna. Po e komprenzojmë mungesën e opozitës të pakt, se përket, këtë bëjtja me këtë temë, cëllën e kemi në diskutim, po nga rëthonat praktike, nga shumës në teren, ka lojë të ndryshme të diskriminime, sa i përket të ndryqimit publik, po ndaj përse se përmes këtë plani, drejtoria shërbimit publike, do të avendozë në binar pozitiv këtë të është, dhe më në kjo vrejtë adresohet ishë qëvizis kalu, dhe ishë drejtorit kalu, që dhe më në kanë leju që në një rrungë nëse ka pos një zotar një pushtet, caktu në kodër komune, se ka pos dreqimin dhe zakonisht mirë, dërsa të ikon tjetër ku nuk ka pos në lidhe në zotar me pushtetin, ose një qytetar ku tuk i ka pos në lidhe me poshtetit, dhe mërë nuk ka pos në reqe. Dhe mërë që ka qenë një praktikë negative kalimës, besojnë se në tarë me kjo të mos përsërite, kjo varë porme e këtiloj shërbimi, që pa të ndaj do të më jofru në taj gjerve. Mërë edhe tash kemi parasuj se kemi munges të ndryqime publike në për qendra qytete, në për zona shumë transishme qytetit, për shemë në vjenë e po shpesh të ka për bërë spitalit që ka një zonë e zakonisht e rëzikshme,
dhe mësme përmenë do më qështën e mungesës në ndryqimit publik tash për shkak të mungesës e aspektit financiar, do më në Logja Dardania një kohë që një një ohë ka qenë pa ndryqim publik, Logja me urbanizume, edhe që në tarë do të pas parasysh që edhe ndryqime ta ken një loj prioriteti sa e përket lokacione, dhe më normalisht do të pas parasysh që vendosin prioritetet, qendrat, masanej, si pas zonën, me pas rënsin e veçanë ndryqimi publik. Po ashtu edhe në vend ndryqimin, do më në kompletje të këto argonet e mbiqyres që miren me këtë projekt, qëmë dhe di kja rruga për Velikinës, ka lëngja e vrija, do më në kemi ndryqimin, ja zakonisht dvogën me do drita të këtë herit, do më në sisteme, këta lume ku ka qenë problemele me pasi atë ku asë loj drita me gjithë, ta që kemi të mund që i praktikonja për disa lokacion. Dërsa dikon, në rrugë caktume, dhe onë e ki jazakonisht të minë. Dhe pika të varë diskriminimi, dikon shumë dritë, dikon asë, dikon hesh dritë, dhe mund është negative për vetë shërbime që ofronë komuna gjitha. Për e kënë djetë, ne rekomandem për drejtorinë e shërbime publike që të rishërtoj komisionet e mbikëqyrive të këti projekti, ta rishqërtoj automatikisht atë komision, kushdo që është ta, nuk e dijone, po do mënë atë do me vendus njës që radi që jam profesional, po që nuk diskriminuaj një baza, do shta edhe politike, edhe profesionale, edhe kolegiale, edhe e kështë. Sade... Komandant, bi eficiansë në rëzisë, nuk është plan ndryqimin publik, nuk e zilat problem, kështë që të shabomi këmëra projekt plan komunal është për eficiencë në energjisë elektrike. Dhe kretarja ziri pak mërët e tha, ta kemi dhe kalun që patër në bankën Gjermane, rrëth investime në infrastruktur, që u përmerim këtu infrastrukturën publike, shëndetësore, shkollore, ka të bëjë kryesisht me izolime dhe kursimin energjisë elektrike. Pasusit e bakë zëmane u kurajuën në shumë kër e pa në këntratë blanë të bërë komunës, cila është obligativa në ligjore për qdo komunë, dhe në ato takime të vëllon kemi arritën gati se një një këti për investime për një milionera. Saj përket kërë eficiencë e energjisë elektrike. Nuk po thamë që plani e ka bërë në marë këtë, por në të kaluarën kanë qenë tri shkolla në vlerë 260 mjera komuna dhe vëllon kontakte dhe rashke përnime në bankën Gjermane. Këtë rast edhe kemi rritë, dhe më thonë edhe kemi rritë që shumë shpejtë të nëshkrujmë një mabështë për investimet saj përket eficiencë të energjisë elektrike në administratën komunës që përcaktonë edhe projekte cila të objekte do të investohet. Në mamë, lera është 1 milion euro, ku 500.000 euro janë grantë i qeverisë Gjermane, dhe më thonë, i këmëve Gjermane, dhësa 500.000 tjera janë kredi e but 20 vjeçare me ka marë të interes 2-3%. Në mëmë kjo është i majerija që është vikusaj përket eficiencës dhe falë edhe këti projekte apo dra projekte planit komunen për eficiencën e gjistë. Kjo është atë që atë ishte aplecuën dhe me kundështu opozitën që nuk është për ndryqim publik, për është për eficiencën e gjistë. Basë kësaj në ndryqime publik është kompetenza drejturisë shërbim publike. Edhe e dyta do më ndryqime publik nëse nuk ka lidhe me energji, atëherë unë e prane gabimin. Ndryqime publik. Po do më ndryqime publik. Jem të ufo do më për me planifiku disa metoda që ndikojnë në ekonomizim të do më të përgjeshëm të energjisë elektrike. Dhe i përmena si rase, për shavon, të ndryqimi, korazimi andru në dritë me ndryshe që quen ekonomike, se sa që janë tash. Do më që tash nuk do këto se dishka tjera. Do më këto kënë në funksion të realizimit një projekti sa ma efikas edhe në shërbim të qytetarve pa diskriminim, si po që ka qënë dheri me tani, do më shërbim i diskriminum dhe në për sfera caktume ka qënë edhe shumë personal, dhe normalisht edhe zërtarë, për shumë kolegjarë to, përëndrejtë. Nuk po du mi nda, po lidhë me misit e ndryqimi edhe me mabetin e Arbenit, dhe të përshlazën dhe Dania, për shumë, unë nuk e di që është funksionojnë ato kontratat për mirë bajtë, ose që është jënë, s'ka funksionu të manë dhe ditë, a përsejtë ndryqimi, mirë po edhe tash që është nuk po mirë bajnë, ato kontë është ta me pak parë, me pak shpenzime, mund
Nu sunt disa drita më prusë. Shto që kërkoj për drejtori shërbime publike, aty ka funksionu, mandatët e ka lumë shumë mirë dhe të një, shto që mës zbritët shërbime. Falem dhe. Arbeni, do shtë të lumë, Arbeni, po mi që qatë që kam një vrejtje që por me në gjagja dhe të një, shto e që odjetë dhe s'ka pasë të energi elektrike, ndryqim publik, por shto e gjagja dhjet që nuk kar kur. Por, unë kam një vrejtje tjetë. Për shembol, te komun, për vrej shumë lagje që dy orë para së të bjerë sira dritat publike, shërbim publik aktivizohet. Prandaj, ja për shembol dhe këtu momentalisht dritat që janë atje nuk janë të nevojshme që të ndezhme farë, sepse kemi ndërgjim janë të ushëm, dhe do duhet që shërbim publik të aktivizohet kër e ka kohën, e jo dy orë apo tri orë para së të bjerë sira, sepse kam bini që ato shkojnë damë komunës dhe kush i pa paguar ato të kush i pa paguar. Nëse s'kejmë që bisedojmë fort se kjo është interes gjithve. Mirë po në mas i takoj që saj lagjët dhe Dardania ka ndodhë një avdet arsyet janë ndryshme, mirë po unë e di që mos pages ka qenë. Mirë po si do qoftë, këmë thonë edhe shumë herë në enë nësur gjithmonë me kritiku, nuk jemë këtu vetëm se me kritiku. Pa të keqe, po ka një herë dhe do të me alon lartata dikuna që i ka. Shërbimet publike janë do e kry një punë të mirë. Po të tëmë sinqerisht. Ka mangësi dikun dikun, shambull dritat ku i përmendet dhe kolega pak më përpara, më në gjithë shambull është ka një herë i harrojnë dritat ndezur, i harrojnë, a është mirë me kohë një kry. Se i përket punë e tjera është një rrugë të mirë, është një rrugë mirë, është një punë të mirë të e bo, pa marë për asy shfar partije është punë i përket, na vetëm se e përgëzojme dhe i dëshëroj, kjo është mendimi e personal, punë të marë dhe suksesit. Është një mëges parave e se ka bërë që ndryshimi publik mos ka qenë funksionar në Dardani një e dy në qenë dhe gjithë ndele për pjesë të umët komunës edhe më shatëra dhe nuk janë shkoqe teknikë ato që kanë bërë të gjithë. Ju e dini zhvillimet që cilat janë qenë dhe rishikim për gjithë nuk ka pasë dhe në disa herën dhe gjuhë për kryetarit vazirë dhe të tjeve që debatit për gjithë se shtërësit financiare vështë kanë rritë nivellë në lokal. Prandaj, ju kërkoj mirë kuptim zhjithve që situatët caktume, realisht, në kemë bëjnë tani me një kompani private, nuk është maj keku që ka pas një karakter publik, një ndërmari publike që ke mujtë më akurdu me ta, tash më shumë shtërësi mund të shtymi që është të kërpara, po me zhatë falë stafit me nda që është aty kërë, po zhjithve mirë kuptim që rëshimi publik në sen funksional edhe në munges të vëneses për dhe një faktur të pagume. Zërimi i rjetit ka ndiku të përgjizim Arbenit, Arben Mehmetit në atë qështin që shtroj se disa drita janë shumë të dopta. Pikrisht ato janë dritat eficiente që kanë pak, shojnë drit pak, por që kursejnë shumë. Një katra tila dojnë si sa njo që shpenzon klasike dhe unë kam udru stafin kompanit që të ndrojnë gjitha këto që janë jo ekonomike, me drita ekonomike dhe këtë sferë dhe të barazohin me gjithë. Diskriminim nuk do të ketë, absolutisht ka qeveria është të kushtume me punu si një, qeveria komunale, dhe ne edhe në sektorin e eficiencës të energjisë që kryqë dhe kolegu jem i zhvillimit ekonomik i smalli, ne kemë të përbarës të eficiencës e energjisë përshim të gjithë sektorit në një mënyrë apo tjetër, prandaj kjo është e tërës i deshte të ma falenderojshëm. Energjia elektrike atë vitit 2014-2020, kush është për lësë sekretarin? 20. 20 për. Lëmëroj se përba nëjkore. A dhe Mihar, kush është për? 20 jëmë. 20. Atëherë kaloj suksese në ponjove të drejtërive. Një për pasqyrat financiare të komunës e Gjilanit për vitin e përfunduar me 31/2013. E kjo është një diskutim, është një informat dhe më thonë dhe debatët tjetë këto mranda antarve të kuvendit dhe nuk do të vëtohet. Për alesh, dështë dhe kjo është një arsye shtesë e opozitës që e kanë liru zollën, se e kanë liqë që vjen kjo pikë, herët a vonë ka me ardhë. Kush po arsëton auditimin, urdhën zotë i malicë? I pushtetit ma pashëm, unë jë mundu në pika të rasha, e pas taj, ma detalesh, sigurisht që edhe tjerë do të mirën me këto qashtje,
t'jepi disa vlerësime, disa vërejtje të cilat jenë vënë nga ona auditurit të përgjithshëm. Sa ju përket pasqyrave financiare, është dhënë një opinion pozitiv nga ona e zyres auditorit general, ku thuhet se pasqyrat financiare prezentojnë një pamje të drejtë të vërtetë në të gjitha aspektet materiale. Për këtë arsye, edhe vlerësimi nga ona zyres auditorit financiar për pasqyrat vjetore financiare është opinion i pa modifikuar. Ndrojnë këto terminet, ma herët ka qeri pa kualifikuar, tash i pa modifikuar, me theksim të qështjes, do me thonën me qështje që jënë lonën vretit e matu tjeshme. Kjo është, po thonë sa ju përket atyre pasqyra financiare. Mirë po, më të tje, zyra auditorit general ka dhonë një numër bukur të madhë të vretjeve gjatë punës që është bërë. Une do të mundona kështu të shkurtimisht të themë, spari je vretje për mos adresimin e rekomandimeve, do më thonën mos plotësimin e rekomandimeve të cilat janë dhënë nga zyra auditorit, ku nga 18 rekomandime të cilat janë dhënë, vetëm 4 janë adresu plotësisht, 7 janë pjesërisht, kurse 7 nuk janë prek fare, do më thonën një vazhdojnë edhe ma të tje kanë vazhdu edhe pse jënë dhëndë rekomandimet që janë lëshime. Këto lëshime janë jo vetëm një viti, po janë disa viteve të cilat regullisht janë dhëndë. Si vretje tjetër është të ndërimi i destinimit të mjetëve financiare, ku kemi atje një paraqitje ku thotë se nga investimet kapitale janë pagu një shumë e mjetëve dikon për 9.070 euro për subvencione dhe 2.826 euro për modra dhe shërbime, do më thënë pa vendim të kuvendit, ju ka nëru destinimi i mjetëve që ka është në kundërshtim me ligjin. Vretje tjetër jepet në mos regjistrimin e pasuris. Tu kryesisht vazhdonën se sigurisht që dihet auditori nuk mundet çdo gjë me auditu, po mirën mostra nga secila lëmije dhe në bazë aty në mostrave dhe edhe nxirrën këto të gjetura dhe këto rekomandime. Mos regjistrimi i pasurisë, tu jep vretje të objektet shkollore, thot në vlerë prej 3.701.615 euro, nuk janë regjistru në regjistrin kontabel dhe nuk janë paraqit në pasqyrat vjetore financiare, që është një lëshim elektronike. Po, vretjet më të mëdha janë dhënë në zyrën e prokurimit. Në zyrën e prokurimit, unë po i përmeni si përfasisht kështu, pagesa thot e organeve mbikëqyrëse dhe komisioneve pranimit teknik përmes operatorve ekonomik. Më thonë përmes pun kryzë paguan ato që është në kundërshtim me ligjin. Tjetër, vonesat në kryerjen e punëve. Nuk është cekë se kush është fajtor për kryerjen e punëve, është ka qenë komuna apo operatori ekonomik, mirë po ka projekte që i dim edhe ne që kanë zgjat me vite edhe nuk janë kryer. Tjetër vretje jep në organin mbikëqyrës, për shembull thotë menaxheri i prokurimit mbikëqyr projektet. Ka has nëse projekte ku menaxheri i prokurimit ka qenë edhe kryetari i komisionit të organit mbikëqyrës. Tjetër jep vretje që në formimin e kompanive, po thuj se dy kompanive mrena një kompanie dhe kur marin pjesë në tender, marin pjesë me dokumentacion të njëjtë. Lidhja e kontratave pas zotim të mjetëve që është në kundërshtim me ligjin që ka kriju edhe krijon obligime që i dim edhe na që janë bartën në vitin e ashëm. Tjetër, pagesa e subvencioneve pas batu regulore në kuvendit. Dije që me regulore tërin 2000 euro ka drejtë vetë kryetarin, bi 2000 euro duhet shkohet për mes kuvendit që
kanë gjetën disa raste që mbi 2000 euro i ka pagu vetë kryetori pa kuvend. Ka dhënë në vërejtje gjithashtu në kontrolin e punëve nga menaxhmenti i lartë i komunës. Ka dhënë vërejtje në drekat zyrtare. Në drekat zyrtare, thotë nuk dihet për kënd është tru dreka zyrtare, sa pjesëmarrësia në drekë zyrtare, qëllimin për çfarë është dhënë ajo. Po. Gjithashtu kemi edhe vërejtje për pranimin e punëtorëve pa konkurs publik, që e paraqet si një rrezik në buxhetin e komunës, për shkak të mjeteve. Edhe në fund, vërejtja më e madhe është të obligimet të cilat i ka kriju komuna, në kundërshtim me ligjin ku e tha më përpara për shkak mosdotimit mjeteve, gjithë ato na e dimi shumën e mjeteve që janë bartë. Jon po thom një numër bukur i madh i vërejtjeve, unë nuk shkova gjansesh kështu me hinë për projekte caktume, po jon këto edhe jon po thom se një sugjerim edhe për pushtetin që nalet edhe ti analizoj këto lëshime edhe ti përmirësoj, do më thonën ti adresoj që si duhet rekomendimet të cilat jenë dhonë nga zyra auditore gjenerale. Falem lirë, kash. Dhe në këtë mënyrë edhe të ndërtoj pësim në shtesat e gjëra për shpenzimin e paros, dhe më thonë të siguroj taksa pakusit dhe palit tjera të interesit, se parot e tyre shpenzohen drejt e mirë, atëherë lirisht mund të temi se në rastin e komunës e Gjilonit, ky mision i Zopit deri më tani ka dështuar, dhe nuk e ka arrit këtë mision. Duke ditur dhe duke parë se sa negativ është këtë raport, prapë se prapë, unë dyshoj në cilësim e këti auditimi. Dhe gjithashtu, mendoj se është largë nga përputhja ti me standardet ndërkombëtare nga fusha auditimit. Si do që të jetë, edhe kështu çfarë është i qëtë një të zezë komunës dhe e vënë dyshim taksa pagusin e komunës edhe pare tjera që për kontribuojnë në bugjetin e komunës. Ne do të dojmë shumë që ta rikëthejmë këtë besim, ne mendoj se jemi në rrugë një tash, duke bursy dhe duke kryo obligimet të vjetra. Kjo leqe nuk zvogluan tash për këtë vetë domonë për vitin 2013, leqe nuk janë zvoglu ato të gjetrat negative pas rekomendimeve të gjetra vite më po, mirë po fatkesesht ka shku me një trend të rritjes të gjetra negative. Ky raport është përplot me përfundime negative. Që thëjmë një fjallë populore rosh në aso përfundime negative. Si, komuna ka për keq klasifikim të shpenzimeve, ku nga kategoria investimeve kapitale ka pagu për mangë dhe shërbime. Thot, sistemi efektiv kontrolit të mrenshëm nuk ka funksionu në nivel të kënaqshëm. Përdoret në shumë vend në fjallë lëshime, pasakci, gabime, dopsi, dhe më thënë se. Kontrolit të dopta në fushat e menaxhimit të pasuris, procesi prokurimit përfshirë, edhe pagesat që tha më parë për mbikëqyrje nga apo për projekte kapitale. Andaj rekomandimet e vitit 2012 dhe të vitet më pashme nuk janë implementuar ende. Kontratat janë menaxhuar dobët dhe ka rezultuar me vonesa në kryerjen e punëve edhe rritje e vazhdueshme obligimeve. U tha edhe për drekat zyrtare nuk ka dëshmi të mjaftueshme dhe të duhura për arsyen dhe qëllimin, mandej kostën. Nuk është bërë asnjë asgjë në lidhje me obligimet e papaguara që ka qenë identifikuar më herët, komuna me Ministrinë e Financave dhe me Qeverinë, me kriju një strategji për të menaxhuar dhe për të mbajtur në kontroll obligimet financiare. Nuk është bërë kur asnjë vlerësim dhe asnjë kontroll për punën e prokurimit, ku edhe gjetjet janë më të mëdha dhe më të theksuara. Ka pasaktësi në vlerësim të pasurive të komunës, ka pasaktësi në raportim të obligimeve dhe dështet për të ndjekur në përgjithësi këshillat e Zopit. E shumë dhe shumë të gjetura tjera që figurojnë në këtë raport. Më vjen keq që nuk janë të opozitës këtu, sidomos shefi i grupës së këshilltarëve, i cili kishte lexuar diçka në faqen 14 edhe në takimin e komitetit për politikë dhe financa tha se e gjithë puna e komunës duket në faqen 14. Edhe unë e këtëm këshur faqen 14 edhe aty do më veshë këmë gjithë
konkluzioni i përgjithshëm, thotë, ne konsiderojmë se kontrollet janë të dizajnuara mirë, por nuk zbatohen në praktikë dhe nuk ishin as sa duhet funksionale. Kontrollet mbi procesin e planifikimit të hyrave nuk janë të mira dhe nuk janë analizuar në mënyrë të qëndrueshme. Lipset përmirësim në mënyrë që të parandalohet humbja financiare. Menaxhimi jo efektiv i projekteve e kështu me radhë. Andaj nuk e di se çka ka po tjetër se në faqen 14 me të cilën ne duhet të mburemi. Thonë se shkolla e cila paguhet, thonë se shkolla e cila paguhet më së shtrejti është ajo shkollë ku mësohet nga gabimet. Vërtet paguhet shtrejta, ama dhe mësohet mirë. Dhe që dhe thuhet tjetra se nuk bëhet nami nëse dikush gabon një herë. Por kur fillojmë të përstritën gabimet, atëherë nuk jenë punë mirë. Në tash e kemi ndru mësusit shkollës edhe rezultatet e para të këtë ndrimive që janë pozitive. Faleminderit. Faleminderit, zoti Alio. Unë e dëgjova me vëmendje gjatinit që ka shumë shkelje dhe viti 2013. Pyetja e më është, a ka morë dikush për gjithësi, ose është burgos dikush për gjithë të shkelje që ka ndodhë vitin 2013. Edhe kush duhet t'i vëmë pa di? A auditimi, a kuvendi, a kryetare, dikush duhet me bërë, drejtorita, kush duhet me bërë, do më thonë, i gjithë t'i. Unë ka shumë shkelje trauma këtu paska. Do thonë, dikur du të me onë lëvari njerë për gjithë mojë që më spendohet në tarë më gjonë atila. Që ka dikur të me onë përgjegje, kësha në dëgjuhë me mendje, falim djetë. Ima dhe qeveris ka lume, le të futën raport që të përmisohën, sepse ka hapsirë shumë për përmisim, kam bo shumë gabime, atare ne mërëm, do me thonë, auditimi nuk votohët, po vetëm se debatohët, dhe kërkojnë nga sekretaria të evidentoj që ne në amën të kuvandit kemi kërku që të përmisohën këto gabime ishë qeverisis kalume. Atëherë po vazhdojmë me pikën tjetër, kemi pikën 3.6, propozim vendimin në biqasin e artimit e planit të holshteshëm regullut qendra nëmër 4 në Gjilan. Për këtë, do me thonë eftojë maskarit drejtorin e urbanizmi që të në jepë njësa sëqarime, ma ndej e hapi diskutimin edhe me ju antarë të kuvendit. Dhe drejtorit, kërkoj që auditimi të mbetet edhe si tem diskutimi në seancën e rrodhës, në seancën ku në të njëtën seancët miratot edhe statut i komunës. Do me thonë, kjo si qështja auditimit edhe në seancën e rrodhës le të hinë, do me thonë, si informat apo si debat, besoj që opozita do t'jem prezent për dhe t'i shofin defektet e tyne dhe qeverisjes tyne se që kam bo. Atëherë, kjo është një kërkjes në amën të personal, kërkoj nga jo që të mirë kuptoni dhe edhe jo të pranoni që kjo pik e rëni ditës të futët të shtyjët edhe në seancën e rrodhës. A pajtohemi? Kush është për? Ju falem derit, sinqeresht. Edhe një diskutim shtesë për auditimin. Ju falem derit. Asamblejës, propozoj vendimin për hartimin e vendimit për qasin e zonës qendra 4, si që kemi qujtë një. Kjo është elaboruar për komitetin, komitetin planifikim dhe komitetin për politikë dhe financa. Disa për ju vini njohëtën me këtë zonë. Sa për informatë, kjo zonë përfshin një si përbashkë 58 hektarësh. Fillon për balë re rrotullimit të gjamija vogër dhe vazhdan prejt rrugës Mullaj Drizin dhe Ten Zabeli Sajtogës dherë të kufiri i fabrikës radiatorës dhe këtëjet në të djath dhe të kompresi i tekstilit dhe lidhët me rrugën Gjilan Preshet. Të rrotullimit dhe vizur. Thashe dhe nërë është si përfaqe për 28 hektarësh. Kërkesat e shumë dhe që të qytetarëve kanë bëhë në kanë shkri të mire me këtë plan. Realisht me këtë plan gati që po përfundohet pjesa urbane e qytetit me planë rregulluese përfshirë. Me planë rregulluese. Gjendja sot të pak është të krijuar aty, nuk kemi shumë të lashe. Edhe ashtu me ndonë si të rëkëri me bo planin vetë.
kush ka pyetje na jemi këtu për ne. Çfarë ndërzon? Po, ndërzon. Ju faleminderit zoti Shefkiu. Një të informimit. Unë dashka një i përgjegje nga drejtore, ose kështu të them, pas kjo zonë është zonë e qendës qytetit, a ka mendu drejtoria që këtu të bën ndërtimet e larta dhe në sakate, që unë kom kërkesa nga investitorët e ndryshur që këtu mundësisht, po këtu edhe shumë vendet, shumë zonat qytetit, mbrenda Unazës, bën bi 6 katë. Këtu e në kërkesa të investitorët që mendojnë me dhe punu në gjitha. Falendet. A ka mundësi të realizohet me qenë sertifikave pronat privatizume nga këto kompanitë më dhe një hapje një rrugës për atë lagje që është për pare ka ta mullin një rapit. Një numëri madhe në zënzve shkojnë në bazarjetë dhe është një rrugë që do shta kishë me zhjithë shumë probleme për qërkojnë. Ju falem dhe zote Ramane, urna zote me mete. Shpari teknikisht e kam një brejke, kjo është e urbanizu një ka o materiali, o mirë që edhe tjera më që me ngjyra, këto se nuk kemi të pavi. Nga kjo materiali, nuk e ti kërgoj faqet e rrëmë. Kjo është i dashtë e sekretaris, po edhe sekretaris do t'ja mënsuve një kompjuter me ngjyra, një printer me ngjyra, edhe kër në vje materiali dhe mënë me pasë për shka po debatojnë, për ndryshe nuk ka nevoj më nafëmish baterjazëve, që është hapëshemi ko se këto nuk mëjnë me pagur gjatë. Ja serioze dhe që këtë praktike kina pas të kaljume dhe që kina kërku më përmirësu vazhdimisht, po ta shumir me po përpjekje me regullu. Në më ndërsa saj për këtë kësaj që shqëndronë që është një përshemën këtë zonë për planifikoni tash. Përshemën aty ka ndërtime, ka nash, ndërtime paleje, bindërtime, këta pione, si regulluat dhe më këj aspekt, a është këj një loj legalizimi, apo që shruhet në aspektin profesionat. Kjo dhe më në shkru. Falem zoti Mehmeti, që unë janë jam mundësien për me shkru, sepse që manë nga krejtat. Urno zoti Malici. Falem dhe kryesuese. Këj propozim në biqasin e hartimit e planit të si shumë regullus qëndra 4 në Gjilan edhe si shumë vendimit tjera që i kena po hartimit planit. Unë dëshiroj që në këtë qeveri se për të jetë ashtu si që ka i edhe nuk dëshiroj fare në aftësit e drejtorit edhe stafit e ti. Mirë po, është mirë që të mendohet mirë, të analizohet mirë, ashtu si që ka i e. E jo me bon ndryshime që shtë i te këtë dikujt që shtë jenë amësu pa për para. Ashtu që është mirë me një të amon me një staf profesional, mendohet të analizohet mirë se në këtë pjesë ka fukur probleme. Ka që kësha fajnë mirë. Faleminderit. Në emër të anëtarëve të Komitetit për Planifikim Urban dhe Mbrojtje të Mjedisit, këtë propozim vendimin mbi çësjen e hartimit të planit të vështirëshëm rregullues qendra 4 në Gjilan, dhe ishte ata mbështesë processhëm ku me të gjithë anëtarët e këtij komiteti e kemi laboru bashkë me drejtorin e urbanizmit dhe e kemi pa shumë të arsyeshme që të miratohet për të mirën e qytetit tonë të Gjilanit. Faleminderit. Të kemi shtjelu mije të thëtë këtë qështje, përveç që kemi kërku dhe ma unë nga drejtoria, pasi ju ka dhonë kompetent drejtorijës bja ati, me na e di ma herët që kanë qenë, jenë angashu dhe në kompanin nga jashtë. Të thëtë, unë edhe unë besoj që ka profesionista atë që mundën dhe ma unë me bo këtë punë, po kemë parasysh edhe këto kërkesat, pasi atë është një zonë industriale, dhe ma unë edhe qëlimi asaj zonë, dhe ma unë rrimi destinim, edhe ndërtimet. Me pas prasysh në përshtar dhe kërkisa investitorëve dhe pronarëve tokës edhe të arqiteti kërë për të nëcej edhe zote të arqiteti. Që shpresojnë të drejtëria urbanizme që ta pronon këtë plan ose këtë planet të malon shumë e kujdes pasi e në zona e qendrës qytetit të malon qëtë me pas prasysh. Falem dhe. Ta dine që në të paten rast një diskutë i zërgjëtet. Do që të përgëzoj drejtërinë për urbanizëm dhe mbrojtje të mjedisit për një punë të mirë që për mërë të sipër me kry në vazhdo në punë të mira që janë duke u bërë në këtë drejtëri. Kjo pjesë e qytetit qendrës, para qëtë një pjesë shumë të rëndësishme për qytetin, tu ka një hobë të vrodshëm në zhvillim, prandaj drejtëria duhet me pregatit një plan, e ka marë për sipër me pregatit një plan,
të merë fillë përkatësisht një plan rregullues, që tash e tutje ky plan do të jetë parapri këtij zhvillimi. E mira kësaj është. A kemi? Jo. A ka kush është për? E votum se shumë radi e fjallë pak, edhe këtë arsye nuk e... I kam është e njëmën, kush është pro miratimi të sejnë me vrejtje të dhona, pro? Sva vrejtje, sva vrejtje. Sugjerime. Në regull jemi. Në më tonë kalojnë kurime. Financiare të flerjeve me të nga gjelani për operimin e syre. Për këtë që është je, po e hapi diskutimin dhe besoj shumë se doktor Imeti dhe të najep disa shkarime. Zi, dhe qështje sociali me datën 17.9, takimin e radhës ka shërtu dokumentacionin që ka ofru lidhur me mundësine për krajes financiare për zojën Florie Mehmeti, e cila ka një problem shëndetësor të madhë dhe që nuk mund zgjidhet në institucionin shëndetësor të Kosovës. Zoja Florie ka probleme me sy, një sy e ka të humbur ma herët dhe mon protez, ajo duhet të ndrohet, natyrisht që kushton shumë, po të sy do është një problematike tjilë shëndesore që ka nosët respektivisht rëzikohë syri që tash është për momentin me mundësi të pamërit. Me qenë se ajo duhet të intervenoj në syrin e shnosh, në syrin që e ka të humbur, edhe kjo është vendosë në bazë dokumentacionit që bënë në një klinikë jashtë Kosovës, është fjalla për klinika italiane San Antonio, në Tiranë. Në bazë të fakturave që nga ka pru, dikun i kushton rreth 12.800 euro i gjithë intervenimi. Një sasi të mjeteve e ka të sigurume prej burimeve tjera, që ministri që do shtë dhe ndonjë ndihmë tjetër. Neve nga ka kërku që në parim ta miratojmë, ta shërtojmë këtë dokumentacion për një vlerë rreth 6.600 euro. Natyrisht që vullneti i madhi qeverisë komunale, në krye me kryetarin Naziri, për t'ju nimu rasteve tila, duhet të përshëndetit, edhe juftoj që ta miratojmë këndim për zojën Florie Mehmeti. Por, unë si profesionist shëndetësor, kisha lut këshiltarë komunal, por edhe kryetarin Naziri për mes kanaleve ti, kompetenca që ka, gjithashtu ju kisha bo ftesë edhe deputetve të Kuvendit Kosovës, jo e që nga Gjilani, që sa ma shpejt të ashtyn për para qështjen e krimit fondeve, sigurimit shëndesore të futet, në gjend të Kuvendit ashëm, implementimi, perspektivisht funksionalizimi i fondit për sigurimit shëndesore dhe këtë popull, mas 30 viteve të ketë sigurimit shëndesore. Se kjo nuk është forma, që kena me mujta me përbalu si komun të unis të nevojët të mbatë populatu, se unës si profesionisht i bisë popull një 10 raste që janë gjendje të Floris për me patologi tjera. Unë ju pëtoj që të votoni këto, të damin dingë mësaj qytetarët Gjilanit, me shpres që herave tjera komuna më zdingë si të pozitë. E këndirë. Dhe jemi për me përka raste tjela që pak nuk janë të pak të anënuar, me po përmë interesën me ditë bartja mjetëve, me qa përmë të përmë bo, a ka më bo, a drejtë për drejtë në spitali, ku do të kryet operimi, apo do t'i këshohet të spitali, në një gjivë më gari privatë? Masë shërtimit në komitet, një delegacion i komunës Gjilanit, respektive është dy individ, një drejtori i QKMF-së dhe një përfaqësuesi ka më kryu intervenimi, edhe kanë bu kontratë që mjetët kanë mërshu për mes gjerë bulgarisë, jo pare ndonë, që mës me lanë për një fatyshë. Falem tere, zote Ramoni, atëherë kush është, nuk e kemi specifiku vlerën, kush është pro, ndim, ti dole ndim kësaj, mandem vërët prej kryetarit sa ka mundë si komuna, kush është pro? Në parim. Sekretaria? Në mëjtë. Në mëjtë.
pika 3.8 propozim vendimi për lejimin e këmbimit të pronës së pajvajshme komunale në pron private për nevojat e rrugës publike shkolla Zabel. Për hapi diskutimin, për këtë çështje do të arsyton kryetari i komitetit për pron, zoti Rushiti. Falënderit kryesuese shkollës, ndërsa iniciues është kryetari i komunës që edhe me ligj pra lejon kryetari i komunës të bëjë këmbimin e pronës publike. Që ligji është në fuqi për 2013-s dhe duke marrë për bazë pra interesin publik, sidomos interesin e nxënësve të pismëdhënësve të prindëve, pas pjesë ne kemë debatuar në komitet dhe kështu kemë marrë një mendim tonë që kemë bën rekomandimin pra për lejimin e këmbimit të kësaj prone. Ju materiale keni të gjithë. Të dikon prona është prafërsisht 100%, një metare, diçka me 12, pra është ndrimi, me një pronë publike që është një prosk e komunës, me një konfiguracion jashtë zakonisht, jo të përshtatshëm për dorim, mirë po mundësi të në kaqë. Edhe ligje lejon pra që sa ma afer tjetë prona e ndrimi. Ju thëmë drejten që unë personalisht si kryesues i komitetit edhe një zyrtar i komunës e kem vizitu pronën dhe ajo shkollë në bazë të pozitës gjeografike që është dhe që është ndërtu në atë lagje realisht edhe i takon kjo rrugë të jetë aty pasi që hyrën e ka të punu me qysh me ko edhe i ka shkallët dhe të hyrën dyrët i ka të punu me është mendu me ko se do të jetë një levizje me e lire në zazë dhe e mësimat. Unë si kryesues i komitetit pra e bëjnë një kërkesë nga ju antarët kuvendit që neme të grupit e LDK-s edhe të tjerëve pra ta votoj normal që duhet të apërcjelen dokumentet e tjera përcjelse zbatimin e vendimit kryetarit komunës normal me gjitha parametra që i duhen për më bo e plëtë vëqeshme. Falimderi nëse ka dikush me për bëzharën. Unë kisha apeluar që dokumentacion e tjeni sak, i kompletu, mos ndeshmi me ligjin, se dikush jetë përgjithsi se ndrimi i pronës publike me ato private, pa më prasyptohën kujtje shkolla, do të pa shumë kujtje, se një dit, dikush do të jetë përgjithsi, po edhe në këtë edhe në qëfë se është në pushtetë sot, mas, do më thonë edhe, e jashtë pushtetë, do më thonë në gaji, si këta që kanë, si adetimi që ka bu për 2013, do më thonë, që vrisë kalume. Dhe më dhe pa shumë kujdes me letra më konë bullu mirë edhe një punum një digjore, jo me bausha. Ka që kështë e falë një. Dikush tjetër për janë tërve. Po nuk bërë të kjo, o zëtëri. Ani urno. Regull është nëse këta kanë interesim, drejtor të janë për sëqarime. Asë një nuk bërë një pyytje edhe nuk të drejtu. Ka të bëjmë një fikë që ka të bëjmë drejtorin Urna. Kander, jam i detyruar dhe i thirë në përgjësit e mija morale material religioare që të parashes rastin ashtu si që kam bërë në komitetin për pronë ata së dhe që përgjësi dhe në takimin që e kam bajtën me grupin e nësarëve kuvet. Shqipëria jonë në shumë përgjësi e ka shqërtu kërkesën e kryetarit komunës për të këmbimit pranës dhe bazën e ligjit përdhënë në shfrytëzim dhe të këmbimit pranës të Republikës së Kosovës dhe ka konstatuar se kërkesa nuk është e kompletuar jo me fajsinë e kryetarit në asnjë mënyrë sepse gjithë jemi për zhvillimin e infrastrukturës publike e komunale por nuk mund procedohet më të e se nuk kemi një plan zhvillimor ekonomik të cilën kërkes drejturia zyrtarisht duhet të kërkojnë nga organet tjera kompetente mu arsyetue sa nevoja për shfrytëzim dhe këmbim për nevoja publike. Rruga aktualisht në pesë të ortofotove është pronë private. Aktualisht e rrugë është pronë private shfrytëzohet nga qytetarët për shkollën në shkollë. Rruga, shkolla ka hyrje zyrtare. Nuk e kontestojmë nga nevojë se duhet të hapë dhe një rrugë alternative
ndrejtim shkollës. Absolutisht nuk është çështje jonë, është çështje që rregullon mekanizmi tjetër. Vlerësimi nga drejtoria për zhvillim ekonomik dhe drejtoria për urbanizëm. As njërën dhe as tjetërën. Kryetarisht kemi kërku prej drejtorisë për urbanizëm. Na jep sharime, njotimin e kemi, se drejtoria për urbanizëm është në hartimin e planit detar urbanistik të Zabelit 1. Dhe në bazën atij dokumenti që ky kuvend e maraton, do shihet se cëla është nevoja e ndërtimit të infrastrukturës në atë zonë. Me këtë nuk mbyllim. Kërkesa aktuale, sigurisht e planit i miratuar, dhe rruga të trasohet në atë që sot aktualisht është një shtet. Kërkesa është gjysmake sepse edhe 7-8 pronar formal, 7-8 pronar formal, ku s'kes me pronarët faktik, kes me dokumentet që i posedon të rria jo, dhe nësë është dikush pronar faktik, por nuk është pronar formal, duhet të rëglu marrëdhënie prosë juridike në drejturi atje për me fitu një procedurë të drejtës për realizimin e një objektivi të caktuar. Nuk është e kryer. Edhe nëse miratohet çështja kjo, jeni sigurt se sërish problemet kanë qenë shumë evidente. Për këtë arsye, unë jam i thirrur, edhe politikisht e mbroj gjyqet, edhe më shumë si drejtori i drejtorisë urbanizmi. I kam rekomanduar me shkrim kryetarit të komunës, i kam rekomanduar me shkrim kryetarit të komunës që të pezullohet, jo të refuzohet, pezullohet deri në plotësimin e kushteve ligjore. Kërkesa e kryetarit ka qenë takim që unë nuk nënshkruaj argumentimet që janë kundërshtim me ligjin. Po bëhet fjalë për shkollën e Zabelit, edhe unë jam prej Zabelit, jam më tek aty edhe di atë problem mirë që është. Kjo lëndë, mos kujtoni se ka kalu nëpër dy filtra shumë të mirë, nëpër dy komitete, komitetet përkatëse, nuk ka kalu pa qenë e kompletuar. E gjithë dokumentacionin i nevojshëm është në lëndë, për ndryshe nuk e kishë pranu asë një komitet. Dikush nuk është kryme, nuk është mësu me kry pun, dikush donë me kry pun. Unë jam për me kry pun. Është një pjesë shumë e madhe e Zabelit Sajtogës, e nëzonsave të mive të Zabelit Sajtogës, që e përshkën atu për çdo ditë. Edhe ajo rrug i nevojitet shkollës. Ajo nuk i nevojitet dikuj privat. Ajo është interes i shkollës. Na në të kalumë në kemi kry shumë shërbime kështu, kemi kry këmbime tronave për shkollën. Ju kujtohet shkollën Shordani, ju kujtohet Gjamian Dera Mahon, edhe plët e plët këmbime tjera. Unë e këtu i kam dikon 9 vendime që i kemi kry në 2 vitet e fundit këmbime tronave. Edhe na shumë e dim që nuk është e thonën që një këmbim me bo, nuk mund me bo këmbimin pa pos plan regullus. Pa pos plan regullus në qatë pjesë është ndërtu shkollë. Pa pos plan regullus është ndërtu rruga, është ndërtu kanalizimi. Shëqërë që ka orë koha tash me bo plan regullus. Edhe plani regullus tash e merë situatën qare është, edhe qatë situatë e adaptojnë. Nuk ka me pos asi plan i regullus, që tu për jo garantoj, nuk ka me pos që asi plan i regullus që ka me mbyllë qatë rrugë. Nuk ka me mujtë. Qajo rrugë që tu për jo thamë është e shkollës, edhe ja ka me obon e shkollës. Dikush dënë me ilonë probleme. Ilonë që të probleme tash, ilonë për vitin tjetër. E unë nuk jam për milion për vitin tjetër. Nëse qaj rrug i ka 3 probleme, unë e përthëm njënin problem për zgjidhë me sëtë. Edhe kjo është një problem që përdojnë me zgjidhë sëtë, edhe probleme tjera i zgjidhë mentarën në qështë dinë kërkesat. Kështë që une, si, edhe une përthëm në emën, e tha edhe në vëzodi, edhe une në emën grupit këshiltarëve të LTK-s, po ma shumë në emën të nëzonsave të Zabelit atje, nuk e dija e keni hecë atë udhë, unë atë udhë e kumë hecë shumë, hecën edhe të mi tonë atje hecën, edhe unë e di që ka kërkohet atje, në emën ty në unë jo kërkoj për me vëtu. Atëherë, kush është? Kërësose, një se të se ati kush është për zbukim. Me të më pa me pikrisht, unë jam e thirur me po një zhvëdhem shumë që ndrushum në infrastrukturën e komarqia. Ndikor do një më shumë pa u shakë se i punë, si që kam shuar qeveria më pashme. Këmbimi i pronës me zonat jo urbanës, si që janë shatrat, orë diçka tjetër,
dhe kambimi i pronave për infrastrukturë dhe nevoje publike brenda zonës urbane të qytetit për diçka tjetër. Dhe kemi të bëjmë me zonën katastrale të Gjilanit, as shumane të as prebnicës, as shatrave tjere. Edhe ne nësë imponojmë një vendin, shka do shumë, dhe drejturisë për urbanizm një imponojmë zhidjet urbanistike, nuk është ma e ten urbanistik. Aja është ten i dhungës dhe i diktatë, për jo urbanistik dhe me interes qytetarë. Nuk për e kontestojmë nevojën për qasje, po për e kontestojmë mësplëcimin e kërketën, mësplëcimin e rëndës. Por në një zotë një, shikojnë e këto, se po do të në një, shikojnë e ortofoto. Kërkesa është për shpronësimin vetëm gjysmë sa se rrugës që shkiren në tokat private, e jo komplete e në shkollë. Një, titular mund tjetë një pronar si shbukafon, për e është pronar mund tjetë pronar faktik, po i dojnë diqo. Po pronar diqojnë në ratë 5-6 tjerë. Për të shpronësu, duhet krejt në drejme të kadastrare ndodhin atjet mërdhënje dhe prosë juridike, tek pas te gjithësisht i mund me prosë juridike. Dhe kjo kërkes që nesër dhe dishtë duhet më shumë Ministrinë e Finansat për më bërë vlerësimi, se a ka më sfarë pas për vlerësimi për kambim, ta pas te vjen vlerësimi i pronës njerës dhe tjetër financiare dhe lijohet apo s'lijohet kambimi. Urnoni jo me një vendimet të tjela, po përgjësia është i duajnë dhe kujtojnë, nuk i bëjmë shërbim të mirë, asë që e darbe e mësë pak u subjekt. Ju falemderit, Zotje Berisha. Atëherë, unë përhudhim votem, kush është pra normalisht me plëcimin e dokumentave, nëse eventualisht mungon në një, se s'mungon në stra. Urno, kush është për? Me plëcim. Po, normal, me plëcim. Kush është për? Lusë sekretarin. Trebuie mai par. Kemi edhe një kërkes financiare pikën 3.10, kërkes për përkrojën financiare për 3 studentët. Realisht kërkesa që kanë ardhën për 3 studentët kanë ardhën në Komitetin për Politikë dhe Financa, ndërsa njerë ka qenë edhe në Komitetin për Arsim. Në mungesë të mjetëve, kërkoj që kjo pikë të jetët prej rendit ditës dhe t'ju dërzot antarit, kryetarit të Komitetit për Arsim për kërkesa, për ndim, dhe më thonë këtyne 3 studentve, nuk është për kush kondër më ndimu studentve, por realisht është ma e rrugës dhe ma e drejt të kalën në për komitete për kohëtë, sikur se të gjitha e lëndë tjera. Atëherë po kalën në pikën në të ndryshme, para se me kalën në pikën,